Qeveria kineze i ka dhënë një vaksin kandidate për koronavirusin grupeve të përzgjedhura të punonjësve kyç që prej korrikut, thot një zyrtar i shëndetësisë në vend. Zheng Zhonggei, shefi i Qendrës Shkencore dhe Teknologjike të Komisionit Kombëtar të Shëndetit, tha për mediat shtetërore se qeveria kishte autorizuar përdorimin emergjent të vaksinës SARS-CoV-2 për punonjësit, përfshirë ata të shëndetësisë dhe kufirit. Vendi ka 7 ditë që nuk raporton raste të transmetuara lokalisht dhe punonjësit e kufirit konsiderohen se janë një kategori e rrezikuar, tha Zheng, që kryeson task force-un për zhvillimin e vaksinës. Ky duket se është konfirmimi i parë i përdorimit të një vaksine nga Kina para përfundimit të testeve klinike. Nuk kishte më shumë detaje se cila vaksinë kandidate është përdorur apo sa shumë njerëz e kanë marrë atë, por Zheng tha se ajo ishte administruar në pajtim me ligjin, bazuar tek fuqitë që lejojnë përdorimin e kufizuar të vaksinave të pakonfirmuara gjatë eventeve serioze të shëndetit publik. OBSH po ndjek aktualisht më shumë se 170 vaksina kandidate në botë dhe Kina po prodhon disa prej tyre në fazën e tretë të testimit, kur vaksina i jepet mirë njerëzve për të konfirmuar sigurinë dhe efikasitetin e saj. Në qershor, qeveria kineze kërkoi vullnetar mes kompanive në pronësi shtetërore që udhtojnë shpesh jashtë për të testuar dy vaksina. Aktualisht vaksina kineze po testohen tek njerëzit edhe jashtë Kinës, në Emiratet e Bashkuara Arabe, Bahrein, Peru, Marok dhe Argentinë, por edhe në Rusi, Indonezi e Brazil. Një vaksin me dy doza, sipas Zheng, do të kushtojë rreth $145.